Mirë, ne do të vazhdojmë të flasim fakt për një tjetër ngjarje të historisë, ngjarje mund të cilësohet një ngjarje një pikë e historisë së errët të Shqipërisë. Bëhet fjalë për regjimin komunist dhe do të flasim për revoltën e Spaçit, e cila ka ndodhur plot 50 vite më parë, konkretisht në 21 maj të vitit 1973. Ka zgjatur 2 ditë. Pra nga 21 maj deri në 23 maj dhe sipas dëshmitarve në atë revolt për herë të parë është artikuluar dhe shpreha e duam Shqipërinë si gjithë Europa, u shtyp me dhunë ndërsa 4 prej organizatorëve të saj u pushkatuan. Skënder Daja, Pal Zefi, Derish Peka dhe Hajro Pashaj. Mirë, ne do të flasim më shumë për revoltën e Spaçit. Çfarë ishte revolta e Spaçit? Çfarë simbolizon ajo? Me mua ftuar në studio për një bisedë është zonja Nevila Nika, ish drejtore e përgjithshme arkivave historiane studiuese. Mirë se erdhe zonja Nika, kënaqësi të kem në studio. Faleminderit për të folur për revoltën e Spaçit. Çfarë është? Çfarë simbolizon revolta e Spaçit? Për revoltën e Spaçit, në këto 30 vjet për revoltën e Spaçit nuk është folur pak, është folur shumë. Për të mos rënë në përsëritje që është një nga ngjarjet, po themi, simbol, nëse ta quanim të rezistencës ndaj një regjimi totalitar. Parulla që thati juve përmendët pak më parë, duam Shqipërinë si gjithë Europa, unë do të bëj një largim në kohë, do të kujtoj që hymnin e Europës së Bashkuar, kur Europa Bashkuar nuk ishte, në vitet 30, e ka shkruar një djalosh shqiptar, Beqir Valteri. Më vonë do të kemi në Ventotene një hartusit, midis hartusve të famshme dokument që do të jetë bazë për Europën e Bashkuar, do të jetë edhe Lazar Fundo, Zaj Fundo, së bashku me Artilio Spinelin e të tjerë, do të thotë që dëshira për të qenë pjesë e Europës ose si gjithë Europa dhe Shqipëria jonë, ka qenë një dëshirë dhe një ëndër e kahershme. Në Spaç, në atë vit të trishtuar, atë muaj të trishtuar të majt, ka një trishtim pranvera në Spaç, është në pranverë krijohet ky burg famkeq, po në pranverë do të ketë ekzekutimin edhe kryengritja, nëse më quhet revolta e të burgosëve në Spaç, të burgosëve politik. Në Spaç do të ketë edhe ordiner, po shumë pak të dënuar ordiner. Të burgosur politik, të cilët janë përdorur deri në vitin 67 ose 68 kur është krijuar Spaçi, domethënë kur i çuan atje, reparti 303 ka shëtitur në të gjitha, po themi, veprat industriale në Shqipërinë atyre viteve. Do të thotë që nga aeroporti Rinasit, kombinati mishit në Tiranë, superfosfati në Laç, në Fier, në Elbasan dhe më në fund do të dërgohen këta të burgosur kampet e Maliqit, të tharit të kënetave e tjera. Kur vinë në Spaç, Spaçi është një vënd, po themi, një humbë tirë, në kuptimin e fjallës që në atë vënd nuk ishte mure këj burg, sepse ishte vetë natyra që e kishte krijuar në një pozicion të tilë, ku nuk do të kishte nevoj për të ngritur mure me tela me gjëmba. Përse? Sepse ashtu është një grop, është një vënd, është i rrethuar nga vetë nga natyra, nuk mundej të ikni njerëzit. Përpjekjet për të aratisur nga ky burg jashtëzakonisht i dhunshëm, kanë qenë të vazhdueshme, janë... Kjo mund të themi që ishte përpjekja e parë, zonja Nika? Jo, kjo nuk është përpjekja, kjo është përpjekja e parë ku dëshmohet me zëtë lartë që të burgosit atje dëshirojnë që Shqipëria tjetë. Dhe ishin pikërisht këta iniciatorë që më lexova Skënder Daja, të cilët u ekzekutuan? Jo, është Pal Zefi, sepse, shikon, do të ndodhë një incident, si në një ndeshje, po pra sinisi, ose nëse më themi sinisi revolta. Ka një ditë në fillim, një shenjë të vogël, kur me qënëse në burgun e Spaçit, përveç punës të jashtë zakonisht të rëndë në minjerë, pas një kush me kushte, do të thotë, të mesjetës e hershme, do të thonë, si punonin në minjera në mesjet, ashtu punonin edhe këta djemë dhe bura, më thonë, të rinë në moshë, që ishin të dënuar, po themi, për një fjalë goje, për një gjesë, sepse duhet të pranojmë që nuk është se kishtë ndodhë në një gjënë në Shqipëri, po themi, një revolt tjetër, një krengritje, një tubim anti-kundrapartis, jo, ata thjesht kishin komunikuar me dikë, dikush ka thënë, Samir, cikur t'ikim jashtë Shqipëris të aratisemi, dikush tjetër ka përqyër apo ka dëgjuar Radio Vatikanin, dikush Zërin
e Amerikës, dikush, diçka. Do të thënë gjëra që nuk ishin të qëndësishme për të dënuar këta njerëz kaq shumë, ishin prej tyre kishte të burgosur që kishte shëtitur në këto veprat që ndërtoheshin me punën e tyre, me punën e tyre të krahut, ata kishin ndërtuar. Gra, jo, në Spaç nuk ka pasur gra. Në Spaç nuk ka pasur gra. Dhe do të ketë një shkëndinj që do të shpërthej gjitha e revolt e të burgosurve për shkak të masave disiplinore të krejtësisht të parësyshme dhe të pa denja për aq më tepër që edhe kodi i procedurës penale nuk e lejonte, apo thjesht edhe rregulloret e burgjeve ti shikosh, në rregull ishin, nuk e parashikonin. Por dhuna që ushtrojnë aty ishte shumë e madhe. Pal Zefi është një i burgosur i cili për një motiv ose një tjetër, për ndoshta për kot një shikim të vëngër apo për një refuzim për të dalë në punë se është i smurë etj, është dënuar me një muaj izolim. Po kur flasim për një muaj izolim, keni parasysh që është një izolim, që nuk shef dritën e diellit, që ka vetëm bukfat për të ngrënë, që është vetëm me një batanie, mund të jetë edhe dimër me minus. Janë krisisht njerëzore. Dhe në momentin që një nga gardianët, o një nga rojet atje, hap derën e birucës i izolimit për të ndruar batanien, sepse kush e di sa kishte pa e ndruar, ky burgos Palzefi del jashtë me forcë dhe rëmben një shufër hekuri. Do të thot, ai demonstron një revolt të një njeriu që është dhunuar, krejtësisht pa asnjë arsye, të një njeriu që është mbajtur në kushte sazarake, dhe bashkë me ati do t'i bashkohen dhe të tjerë, se të gjithë e kanë provuar. Pra, ky është momenti si ky momenti ku do të ketë një revolt të burgosurve ndaj trajtimit sazarak që u bëhet në të burg. Çka ka ndodhur gjatë këtyre dy ditëve? Shiko, gjatë këtyre dy ditëve, dëshmit atyre që i mbijetuan kësa ngjarje, janë botuar në këto vite, ata kanë folur, fatmirësisht mundot të dalin të gjallë nga ky ferr në tokë. Nuk ishte në botën e përtejshme, është në tokë këtë ferë. Këta njerëz nga kanë dëshmuar çfarë ka ndodhur atje, me holësi, me emra, të burgosurve që e pësuan, të atyre që e shkaktuan vuajtjet e tyre, dhe të themi të vërtetën, ajo që unë si studiuse, si historiane, si unë edhe shumë të tjerë, dhe ndoshta edhe gjithë qytetarët e Shqipërisë, ne do të dëshironim që atë që tha pak më përpara edhe zotitare, të ishin vende të kujtesës, sepse nuk është mirë të harrohet, por dhe të kujtohet vazhdimisht, është diçka që është shumë e rëndë, por të rinjt, brezat e rinjt duhet të mësojnë. Dhe kur bëhet fjalë për një vend vuajtje dënimi, arsyeja gjë e parë që ne duam të dimë, për çfarë ishte dënuar Pal Zefi, të cili duhet i rezervojë kjo jetë, po themi, midis jetës dhe vdekjes, ai ishte për ditë, sepse kur hynin në ato galerit, nuk ishin asë kushtin më minimal teknik për të futur atje. Duhet plotësonin normat jashtëzakonshme kur ato merrnin minimumin e minimumit të ushqimit ditor. Do të thotë, nëse shikon orarin e ditës së tyre, duhet të ngrihen në mëngjes, në 5 të mëngjesit, do të hanë mëngjesin, do të nisën për punë, mbasi mbarojnë punën bëhet apeli, mbasi mbaron apeli, lexojnë shtypin e ditës dhe materialet e partisë dhe pastaj han drek. Në ora sa gati në 8 të darkës. Do të thot dreka është kjo. Po e se gjithë ditën pa ngrënë. Pa ngrënë, janë. Si janë dhe vaktet. Jo, për nuk kanë. Kanë në mëngjes atë bukur, edhe kanë datën në darkë dhe ju thohet drek. Në ora 8 nuk është dreka. Sepse, kështu që duhet të dëgjoni dhe shtypin e partisë, e kuptoni që ka një gjë që njeriu e çon në zgrip, në një moment që ndoshta nuk është më edhe shumë i kthjellët. Por ata të burgosur, ata të dënuar pa faj, sepse unë e kuptoj që visazhiti çfarë kishte bërë për të qenë atje. Apo Osman Kazazi, apo Dervish Beko, Hajri Pashaj, apo Pal Zefi, apo jo, çfarë kishin bërë. Më thënë, në të gjithë këtë, ai vend, dënimi, jo vetëm që duhet ishte ruajtur,
ashtu si që kanë bërë Gjermanët dhe të tjerë popuj, që i kanë vënde për të kujtuar, për të mos u ripërsëritur, mm-hmm. se nuk është problemi vetëm për të kujtuar dhe për të çare, për të marrë hak. Jo, është problemi që ne duhet i kujtojmë. Siç duhet të kujtojmë atë kamp, atë burg, famë keq, që njerëzit provuan, po themi, vuajtje të paj përfitirushme për një mendje të shëndosh, ashtu duhet të ishte në kujtim të atyre korave, ndoshta edhe 2-3 shtëpi fshati, mm-hmm. në fush, apo në mal, apo në kodër, nuk ka rëndësi, një shtëpi, një apartament, apo një shtëpi në qytet. Pse? Sepse sot ne kemi vrullin për të ndryshuar gjithçka, sepse kam përshtypjen që të gjithë duam të harrojmë. Jo. Nëse duam të harrojmë në mënyrë, po themi, tërësore, të gjitha saj çfarë kaluam, ne nuk kemi kuptuar asgjë. Sa do të erta qofshin. Pra, si duhet janë pjesë, janë pjesë nuk, e historisë, nuk, ka ndodhur. Kujtesa është armë, kujtesa është një lloj arme, por duhet përdorur për mirë. Do të thotë që në edukimin e brezave të ri, të mësohet në shkollë, të jetë një vend, nuk them pelegrinazhi, po një vend që duhet bëhet një ekskursion i detyruar. Ashtu si të shkojmë në muzeumin e Gjergj Kastriotit në Kruj, që mësojmë për ato vitet e lavdishme, ashtu duhet shkuar edhe në shpinë ku ngrit flamuri në Vlorë, se u shpallë pavarësia, në kongresin e Lushnjës, aty ku uri më kënd dhe shteti shqiptar. Ashtu duhet shikojmë edhe një kamp, si që është ai Spaçit, si që është ai Tepelenës, si që mund bëhet diçka në Maliq, po në Maliq nuk e kemi atë shansë ta bëjmë, por ka një moment që duhet të kemi një reflektim, sepse kur flitet, shpeshherë dëgjoj të fjalë që a ka patur disident në Shqipërinë e para 90-s. Spaçi jetoi si kamp, apo si burg nga 67-68 deri në qershor të 90-s. Për kaq pak vite sa që, 22 vjet sa që, dhimbja që shkaktoi ka qenë e papërfitueshme. Do të thënë, jetë njerëzisht ikura, pa asnjë lloj arsyeje, dhun shtazarake ushtruar ndaj të burgosurve, dhe kur lexon pastaj një dokument që ato pikat e vrojtimit kanë shpenzuar shumë plumba, sepse kanë qelluar një dikë që ndoshta ka tentuar të arratisej, dhe mundet vetëm njëri të kishte qelluar, po ata kanë qelluar në 5 drejtime njëkohësisht, për ta bërë shosh. E kuptoj. Do të thënë, ka një gjë që nuk shkon. Dalim edhe pak këtu, zonja Anika, sepse kur dëgjojmë revolt në burg, na imagjinojmë filmat, revoltat që bëhen në burg. Pra kjo ka zgjatur 2 ditë. Që do të thotë, nga gjithmonë nga dëshmitë e të ndjetur. Dëshmitë e tyre. Ka patur përleshje në grup? Gjikoj që duhet këtë pasur përleshje, me gjithse dokumentat zyrtare, naturisht, nuk është se të thonë këtë të vërtet. Do shta kanë dashur të afshehin? Kanë dashur të afshehin, sepse në, po themi, në opinionin publik, shqiptari thjesht, qytetari i Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë nuk merrte vesh çfarë ndodhte. Ne nuk merrnim vesh çfarë ndodhte, jo të shkonin deri në Spaç, por nuk dinim se ç'ndodhte në Durrës. Në historinë e para 90-s ekzistonte revolta në Spaç, si u pasqyrua? Jo, në asgjikundi. Thjesht vetëm në dokumentat zyrtare të Ministrisë së Punëve të Brendshme të Komitetit Qendror. Nuk mori vesh njëri se çfarë ndodhi. Ndoshta banorët e Mirditës, se sot është një banor i asaj zone që dhe ka ruajtur dhe vazhdon ta mbrojë, një gjetë Gjonia, diçka të tille ka emrin a i qytetari, ata ndoshta kanë dëgjuar, sepse, po themi, në ato dy ditë e gjysëm, apo po themi tre ditë, nuk është se nuk morën vesh se çfarë po ndodhë, sepse brënda minjerës, ku nxirej bakër dhe pirit, kishte edhe punëtor që ishin të zonës. Po. Do të thotë, ata kanë parë, edhe kanë parë dhe kanë dëgjuar, por natyrisht edhe ata gojën e kanë bajtur mbyllur. Ata nuk ishë, jo vetëm që nuk mund të flisnin, sepse edhe për ata do t'ishte që futeshin dhe ata brëndati në Spaç pastaj, por natyrisht në heshtje diku dhe është marrë vesh diçka, po jo ajo që duhej, si që mund tjetë sot që meret vesh çdo gjë. Sepse jemi mësuar në këto 30 vjetë që kemi informacion të vazhdushëm, të pandërprerë, është një burim që neve na jep
edhe kënaqësi, por na jep nganjëherë dhe shqetësim. Aso kohë nuk merresh vesh absolutisht asgjë. Mirë. Kjo ishte revolta, le të themi, kurengritja më e madhe. Më pas pati zonja Nika nga informacion, nga gjithmonë. Shiko, nuk ka, ka është ajo e qafës së barit, në qafë bari ka prapë po themi një lloj përpjekje, o nuk e di dhe atje ka pasur të vrarë. Po jo të kësaj përmase. Kësaj përmase jo, sepse po ishin më shumë, ishin edhe më shumë të burgosur politik atje dhe natyrisht ishin edhe njerëz të shkolluar, do të thotë nuk ishin njerëz krejtësisht të rëndom, po themi, të shkretët edhe atje mund të kishte edhe të tillë, por problemi është që regjimi i burgjeve edhe i kampeve ka qenë jashtëzakonisht i egër. Jashtëzakonisht i egër dhe edhe ligjet ndërkombëtare njohin çdo i burgosur ka të drejtën të tentojë për lirinë e vet, për t'u larguar. Do të thotë përveç se u dënuan me vdekje dhe u ekzekutuan në sy të tjerëve, shokëve të tyre që kishin dalë në krah, u bë një listë gjatë të tjerë të burgosurish që ishte edhe më thënë, praktik krejtësisht e zakonshme. Ridënoheshin në burg. Në pragun e mbarimit të dënimit, merje një ridënim tjetër, për të mos dalë më kur nga burgu. Më thënë, kishte edhe gjëra të tilla, u ridënuan me burgime të gjata, fatmirësisht një pjesë për tyre dolën, arritën të dalin. Sa kanë dalë? Nuk e din të ju them numrin e sakt për tyre, por po themi ata që kanë dalë, ne na kanë rrëfyer, po themi prej ati burgu ka dalë prej spaqit Hafës Sabri Koçi, po, përmend klerik, Azef Flumi, ka dalë shkrimtar si Visazhiti, Fatos Lubonja, Gzim Qela, kanë dalë shumë. Më thonë, nuk është se kanë dalë pak. Arritën të dalin, të mbijetojnë dhe kërkojnë ndjesë që nuk kujtojnë emrat e tjerë, po janë mjaftë. Osman Kazazi, një, po themi, mandel, e shkuar mandelës shqiptar, sepse bëri 22 vjetë burg. Mund të themi që dënimi më i gjatë, Osman Kazazi, 22 vjet, Pjetër Arnori mund të vinë mbas atij, po ka shumë që janë edhe mbi 30 vjet. Po 42, kjo është më. Ai besoi është më shumë nga të gjithë, më i larti. Do të thonë hyri që në fillim të mbarim të luftës edhe doli vonë fare. Hyri i ri dhe doli në mosh. Kështu që të kujtosh, po themi një ngjarje të tillë, është respekt ndaj atyre që morën guximin ta bënin, kur askush tjetër nuk ishte jo guximin, po nuk ishte mundësinë, se ndoshta shumë kishin dëshirën. Fakti që dëgjoj radiot e ndaluara, dëgjoheshin fsheurazi, fakti që fsheurazi flisnin të gjithë, fakti që fsheurazi shkëmbenin libra të ndaluara, më thënë, kishte shumë gjëra që bëheshin fsheura, kremtohesht një fest fetare fsheurazi në heshtje, do të thotë njerëzit kishin kaq shumë privacione, sa që ishte ngushtuar shumë rreti njerëzve me cilët ti mund të flisje, po, mund të thojë diçka. Në kohën e komunizmit, pra para 90-s, Spaçi ishte një burg, si etiketohej? Le të themi burgu i armiqve të popullit? Armiqve të popullit, ajo që të vjen, ke edhe një kështu, të vjen një buzëqeshje, thuash. Armik i partisë në fillim dhe pastaj e i popullit. Sinqerisht, unë gjithnjë do të them, po si mund të guxosh të thuash armik i partisë? Partia është një grupim njerëzish me vullnet të lirë që mblidhen në një organizatë të tyre. Ka një statut të tyre dhe nuk është problem që ke formuar një parti politike. Problemi është që unë nëse jam kundra partisë tënde, kjo nuk do të thotë që unë jam armik dhe i popullit tim. Do të thonë, që në këtu fillon ajo që ti ke një lloj, jo habije, po një zhgënjim të paparë, sepse nëse nuk u lejua të ketë, po themi, pluralizëm politik në Shqipëri, fillon nga viti 47, se deri në 47-ën ke antar të parlamentit shqiptar, deputet të parlamentit shqiptar, të cilët nuk janë antar të partisë komuniste, nuk janë antar të një partije tjetër, janë antar të frontit antifashist nacional shqiptar. Do të thotë në kuvendin e Shqipërisë, asamblen kushtetuse, janë njerës që nuk bëjnë pjesë në informacion politik,
qytetërisht do të arestohen dhe do të dënohen me një akuzë që po formoni një parti tjetër. Nuk ka asnjë gjë të keqe. Prandaj kjo dëshirë, prandaj përmenda, dëshira për të qenë si gjithë Europa, ishte ajo që ne kishim qenë në lindje nën perandorinë osmane. Dëshironi me gjithë forcën e shpirtit të qenurit antifashist kishte si synim përfundimtar të ishe me aleatët, të ishe me Europën, nga familia ku ne ishim shkëputur dhunshëm për katër shekuj. Në këtë drejtim, këta njerëz, guximi i tyre është jo vetëm për t'u admiruar, po për t'u nderuar pafundësisht, sepse e dinin që nuk kishte asnjë shpresë për ta. Por ata refuzuan të mbanin kokën ulur dhe të prisnin kur do t'i vinte satërja apo laku në fyt. Edhe diçka e fundit, sot 50 vite më pas, si mund ta cilësojmë spaqin? Zonja Nika, ju për shumull, çfarë ju vjen fjalët e para në mend? Një historiane studiuese që ti them ishte një kamp, një historinë e Shqipërisë. Ti të them që ishte një kamp shfarosje, siç ishte po themi lagret apo kampet e përqendrimit Gjermanisë, ndoshta mund të jetë pak si shumë, por gjithsesi është shumë afër. Fakti që i thohen që këtu nuk do të, më thënë, gjallë e vdekur jeni këtu brënda. Fakti që familjarve nuk ju dhanë kur trupat atyre që u ekzekutuan. Në fund të fundit i ekzekutove me ligjet e kohës. Porim në atë të jurisprudencës. Ligji do t'i dënonte me vdekje. Dakor, u dënuan me vdekje. Por kufoma, çfarë faj kishte? A do t'i jepesh familjes? Po është një jo fenomen, po është një politike përsëritur kjo. Varroseshin... I kanë varrosur diku, po asnjë nuk e di. Pa emër, po. Do të thotë, familjarët mund t'i takonin? Mund t'i takonin dy herë në muaj, 15 minuta. Po për të shkuar deri në Spaq, një familjar që ishte në Tiranë, po themi, apo ishte në Gjirokastër. Për të shkuar donte 2 ditë rrugë. 2 ditë. Mos shikoni sot që kemi rrugët, atëherë s'kishte as rrugë. 2 ditë do ndalonin këtu atje me shumë peripecira për të shkuar deri atje. Mund të çonin deri 15 kg rroba në ushqim, po jo fruta, jo perime. Pse? Rregulli, pa, ne po themun që... Mos të merrin vitamina, do me thonë. Po në qovë se doje që ata të punonin, ti duhet i ushqeje. Do thënë, ka një gjë që ose ushqimi ishte aq i keq sa ata vazhdimisht helmoheshin. Vazhdimisht kishin probleme, më thënë, diçka që është shumë afër një kampi çfarosjeje, por nuk dua ta etiketoj me këtë emër, por gjithsesi, ndoshta ata që e kanë vuajtur në kuriz, do të thonë Evila e ke gabim, ishte i tillë. Më thënë, e kemi shumë të vështirë të japim një përkufizim, por duke parë orarin e ditës e tyre, kishin të drejtë dy palë roba, vetëm një batanie dhe një qarqaf, të lutem, përse? Janë ca gjëra që realisht një luk, një fletore, në kushtet shnjërzore, ata po vuajnë dënimin, dakor, po punojnë atje në minjerë, në ato galerit e ngushta, që duhet shtynë tonelata, mineral, për të ndjerë, po pse gjithë këtë? E njësoj si kampi i Maliqit, farja kënetës Maliqit, një proces që kishtë njësur që gjatë pushtimit italian, që më përpara, ishte gatë e mbaruar farja kënetës, aqë sa duhet tharë, pjesa tjetër duhet lënë, se prishte ekosistemin, banorët duhet jetonin me atë kënetë, se kishin mundësi të peshkonin, të kishin merrin produkte për saj, qove elitën, gjithë të shkolluarit e Shqipërisë, qove atje që të vdisnin atje. Dhe thënë, ka shumë gjëra që realisht të japin shumë dhimbje, sepse ndërkaq, neve humbëm shumë kohë, humbëm kohë pa fundësisht, të burgosurit qonin letra dhe letrat të tyre dërguar komiteti qëndror, kishin të drejta bënin, me familjarët... Po mereshin për bazë? Jo, vetëm nuk mereshin për bazë, po t'i lexosh, kupton që ata njerëz nuk e meritonin atë.
atë fakt që ishte. Kanë arkivat e shtetit? Po, janë ruajtur letrat e tyre, janë letra që me gjithmonë t'i apin, po themi, një ndjesi që t'vjen jashtëzakonisht keq, jo për vete, po për krejt kombin, për vendin, njerëz që kishin ide, njerëz që denonconin gabime, apo rrugë të gabuara që po ndiqte regjimi, po natyrisht nuk i merresh parasysh, ishin të spionuar dhe atje brenda ku ishin, do thënë bëhesh e pamundura për të marë informacion se çfarë po thot, kujt i duhet çfarë po thoshte Fatos Lubonja apo Spartak Ngjela, apo Visari, apo Pal Zefi në atje. I një burgosur do shaj, një burgosur nuk është me regjimin, se e ka çuar atje dhe pa të drejtë. Atëherë pse duhet të kënaqeshin, lexonin se ka thënë filani kështu, pa ai tha ashtu, po më thënë gjëra. Unë, sinqerisht, nuk arrit dot ta kuptoj një atmosferë krejtësisht e surreale. Ju falenderoj shumë që erisollëm, se është një pikë e errët, e dhimbshme. Shiko, jemi munduar në këto 32 vjet të bëhet diçka, por ato kohën e tyre për t'i kuptuar. Unë nuk e justifikoj askënd që pati mundësi ta mbronte, ta rikthente si qishte, tente si qishte, dhe të ishte një vënd mësimi. Mësimi historisë bëhet në vëndet ku ti do të rëfesh një gjë. Ku të rëfesh historinë Gjergj Kastriotit, do të shkosh on kepi në Rodonit, o do shkosh në Kruj, o shkon Berat, ke ku mësusi ka ku rëfen të shtërë. Për një betej partizane, neve në qoni në Mushqeta, beteja në Mushqetas. Ta shikonim në vënd, se nuk e realizon do të. Kurse kur të shkoja atje, do të kuptoje fare bukur se qëfar ka ndodhur. Edhe në këtë drejtim nuk i falet askujt që neglizhoj, apo e la në heshtje dhe e la dhe të rënohet, sepse nuk është mirë, nuk është mirë. Tregon që jo vetëm që nuk kemi, bëjmë vetëm fjalë, kemi dhimshuri për ata, çfar vuajtën ata. Ne nuk ju a kthejmë rinin atyre, as ju a heqim vuajtjet, por të paktën të mësojmë brezat që vinë, të din, çfarë ndodhi, të mos gabojmë më. Falenderoj shumë, zonja Nika. Faleminderit juve.